me lajmin që një rrugë në Shtetet Bashkuara të Amerikës në New York ku ka dhe një komunitet shqiptar të madh duhet thënë do të marr emrin e Ismail Qemalit. Është një nisëm e cila është ndërmarrë nga dy biznesmen, dy persona shqiptar të komunitetit shqiptar, të cilët jetojnë për vitesh atje, të cilët kanë vendosur që jo vetëm ta nisin si nisëm që kjo rrugë të marr këtë emër, por kanë hapur edhe një GoFundMe, ashtu sikur se edhe ju po e ndiqni. Nu kanë grumbulluar rreth 2.000 dollar. Duhet thënë që është një ceremoni, ka nisur si një ceremoni e cila do të bëj bashk qindra e mira shqiptar nga i gjithë Shqipëria dhe trojet e tjera shqiptare, ku në qytetin e New Yorkut kanë vendosur ta nderojnë edhe një nga heronjtë të shjuar të Shqipërisë duke i vendosur emrin e tij një rruge. Rruga e cila është hera e parë që mban emrin e një heroi shqiptar në këtë qytet të madh amerikan, do të jetë rruga Ismail Qemalit, figurës kryesore, cila së shpejti pra brenda qershorit do të jetë dhe zyrtarisht edhe vendosja e këtij emri. Kryetari i shoqatës shqiptar-amerikane në Staten Island, Nazer Nika, dhe biznesmeni shqiptar Shpëtim Qorraj, i cili është djali i dëshmorit Mustaf Qorraj nga pëmishta e Drenicës, janë në përpjekje të vazhdueshme për të realizuar një nga rritjet më të rëndësishme për komunitetin shqiptar në New York, sikurse është vendosja apo vetë të kenë një lloj karakteristike, një tipari edhe në rrugët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të pasur një emër shqiptar. Do të kishte qenë absolutisht interesante, prandaj më shumë se sa mund na tregojnë ata, askush tjetër nuk do ta bëj, kështu që i ftojmë që të dy në bisedë, duke u thënë mirëmëngjes te nga Shqipëria, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Nazer Nika, kryetari i shoqatës shqiptaro-amerikane dhe Shpëtim Qorraj sipërmarrës. Edhe pse atje është mbrëmje, atje duhet jetë mbrëmje. Mes nata më tamam, po. Ju kemi orën 1 të mëngjesit, kështu që e kemi më mëngjes se ju. Si filloi puna një herë për emërtimin e një rruge atje me emrin e Ismail Qemalit? Rallë parë dyre me përshëndet. Kjo filloi duke pasur takime me politikan këto në Staten Island. Kjo ishte dëshirë prej kohet që të kena një emër të heroj kombëtar, dhe duke pasur shumë bisedime dhe takime, vendosa unë me një zotri, një doktor Bariceka dhe imam Mikael Kuken, edhe ramen në të qitojnë të tre, që ta vem rrugën e Ismail Qemalit, pasi që a ishtë heroj kombi të jonave të tjerë, po ishte që shpalli pavarësi, edhe mas një 6-7 mujve arritën edhe e aprovujtën, edhe kështu që ta shpresim me më marë më organizimin që me ba inaugurimin e rrugës, ta kena një fest ma. Po, ishte e vështirë që të vendosej, pra që të mere një inisiative tilë, që të pranohen nga politika atje? Jo, nuk ishte e vështirë, vështirë, të thonë ta kaj fije pak ashtu, duhet pak kopu kërë krije vullnetin edhe dëshiren, arritë gjithë gjithë. Kena të në tokë, kështë tokë demokratike, sa shpërbërë. Përra, kjo është ideja, donim të të pysnim ty dhe bashkë edhe shpëtimin, se si ka qenë procedura për të aplikuar, pra mjafton që ti të bësh një kërkes, duhet ndoshta një loj kërkesi që bëhet nga disa shqiptar, apo mjafton fakti që në New York është një komunitet i konsiderueshëm shqiptar dhe një farë mënyrë kjo rrugë do t'i përfajsoj ata. Si funksionon si procedurë? No, kjo ishte vete mendimi, a kuptane e dhash mendimin e propozova dhe nuk ishte kërkushkunër dhe ato votujte në bashkinë e New Yorkut, si që votujnë dhe tjera dhe o aprovua pa kërpar problemit me 7-10 shkort. Pra votujnë në bashki, në bashkinë e New Yorkut si propozim? Po, në bashkinë e New Yorkut, në bashkinë e New Yorkut. Në cilën, pse në Staten Island? E bëri David Parr. Pse në Staten Island? Në Parni? Yes, pse në Staten Island? Po, se vjen pak me vones. Këtu të shka fillu me kënë si qendra shqiptarve, sepse kështu në për komuna, jena komuna ma madhe që ka shqiptar në Amerikë, dhe me thonë, jemi t'i ku 3.365.000 shqiptar, kurse Staten Island ka 550.000. Dhe me thonë, na jena to, që ose gjithë registrona për me votu, na jena to dominus, dhe nuk mund atas një parti politike të fitojnë pa votat tona. A, do me thënë është pesha që ka edhe komunitetit shqiptar atje. Dhe njëherë Nazer, sa ishte numri shqiptarve në Staten Island? Në Staten Island ishte 65.000, kurse në tre shtete, New York, Connecticut dhe New Jersey ishte diku 480.000. 450.000 shqiptar, komuniteti që është regjistruar. 480.000.
480.000 shqiptar, kështu që edhe vota e tyre, edhe pesha e tyre është e rëndësishme, thua ti, edhe për votimin dhe ai ka kaluar edhe lehtë në bashki. Sidomos në New York është shumë lehtë. Tun Stafella. Doja të pyes pak edhe shpëtimin nga ana tjetër, si ka qenë edhe komenti, reagimi i komunitetit shqiptar ku kanë marrë vesh këtë iniciativë të nisur nga ju? Komentet kanë qenë gjithë mira, populli ka pritë shumë mirë, që une këtë iniciativë me ka morë zotrinika, mirë po për një që më ka njëftu mu, me njëherë e ku morë me shumë vullnet, me shumë gëzim, se është një diçka shumë e mirë për komunitetin këtu dhe për gjithë shqiptare. Sepse muna me thonë nuk është gjithë ditë që ke mundësi me bo një diçka tilë për heroj të në komtarë. Është një moment që ja vlen për do gëzimin, për imtimin në kësoj rrugë, për një heroj të vërtej që është shma që molli. Kështu që muna me thonë gjithë populli, shëqotat e kanë mirë pritë shumë mirë. E kanë mirë pritur mirë, po ju keni, do të keni një ceremoni me datë 3 qershor, apo jo? Çfarë do të ndodhë të kjo ceremoni edhe si është, duke qënë se po thoje pak më përpare shpëtim që është pritur mirë, ju keni ftuar dhe të tjerë që të bashkangjiten duke dhenë një kontribut, apo jo? Ashtu është, dhe më thonë një jemi organizua, kemi bo një këshill organizativ, pa. Që jemi të mbledhë dhe funde, që eventit bëhet në njërën matë mirën të mundshme, mi bëhe kemi bëhe një co-fund me, sepse diso persona kanë posë dëshirë me kontribu me shumë matë dëvëgla, edhe pra të arsye e kemi bëhe që gjithë kënë mundësi me kontribu edhe më një pjesë e këti eventi. Qëfar është menduar për ceremonin? Për ceremonin kemi një manifestim që ka aktivitete kulturore, ka muzikë, ka valzime, recitime, kemi të ftuar edhe lider politik nga gjitha trurët shqiptare, disa edhe kanë konfirmuar ordhjen, për shembull kryetori i qytetit të Prishtinës Zoti Roma vetë ka konfirmuar ordhjen. Oh, e ka konfirmuar presim këtu në New York. Tjetër nga Shqipëria ke konfirmuar ndonjë politikan? Zotrinika e golistën nga Shqipëria disa janë duke prit për aprovimin e vizave. Masnej nga Ulqini e kanë konfirmuar ordhjen nga Dibra. Pra politikan nga trojet. Po Naser. Nga trojet shqiptare. Shiko, Naser. Ta Shqipërisë e kanë problem pak se din kush fiton. Ai, kuptoj. Prandaj nuk se kanë konfirmuar akoma. Prisin 14-ën. Edhe 15-ën besoj. Kur daljen e përgjigjes finale. E kanë pak problem me dhënë përgjigje. E kuptojmë. Nëser, po mirë më, do presësh deri me datë 16, paktën edhe një ditë pas 14-ës. Sa të hapen dhe pak kutit, fillojnë edhe kutit të hapen, e diti. Që të kuptojtë rezultati. Dere me tri koku. A, dere me tre kako. Ndërko, po më thoje se keni hapur dhe një GoFundMe, por ndërkojni duke mbledhur dhe fonde për të sjellë shqiptarët, apo kjo është vetëm për të organizuar, për të pasur këngë valle, për të qenë pjesë e organizimit? Dhe u kanë ndihmuar organizatat shqiptare që ndodhen në New York? Apo shqiptarë cilët janë biznesmen atje? Oke, të them drejten, kjo GoFundMe është qirë për disa njerë që tërë me dhëndi shka pak, kurse shumë miqen e të holash jena duke mbledhur me sponsora, dhe jam shumë i knaqur me numin që ja kam arrit, por do të kemi një, do të nashkoj një shumë se kena baja kishtë nëzime, por në përgjithësit gjithë politikanat që do të vinë për janë ena, masi që i kanë marrë ftesë zyrtare, edhe kur marrë ftesë zyrtare, ka drejtë, ashtu edhe kështu të për i marrën për qeveriet, pa kështu ka një fjarë se tim. Edhe vinë për pare qeveris, por që lënë të një, si thonë ta nuk të mundët, edhe duhet me mblu shpenzim. Do këtë këngëtarë shqiptarë që do vinë? Ndjes, duhet me ju ambullu shpenzimet nëser? Masë përstit këtë që të pakërkojnë tonë. Po s'ka problem, ne e themi se ndoshta dhe tërhiqen ata që kanë kërkuar, brëndaj. Vjezor. Kryzën gishtat. Nuk panopi me emë. Nuk pa, jo, zbët fjallë. Njërë. Si pjesë të plan programet i kemi që përveç që të kemi këngëtorë, valtorë, ashtu mas eventit, dojmë i bollë një drejkë me gjithë biznesmenet e New Yorkut, po dhe më gjërë të Amerikës, edhe gjithë shqiptore që vinë nga truje të una.
Sa që për... mi boni dorë, pa. Mas ne kemi plone edhe mi boni do vizita VIP, do shta të statuja e Liris, të muzeu Ellis, që është aty Ellis Island. Këtu që kemi disa plone, pra ta syje fundet duen se kemi me bo arrangmonet. Mirë, pa tjetër, pa tjetër, për te i fondeve se rëndësishme është që tjetë ceremonia, po ne kishim edhe të figurat që do të vinin. Ku t'ja keni dërguar tjetër ftesën, nëse mund t'a dim? Figurave të politikës? Po, i kemi dërgu kërëmi, që thëmë drejten, nuk këna lonë kuj për i dërgu kërëtorit qeverit dhe më hëne Diramës, Erion Belis, kërëtorit Vlorës, kemi Shkodrës, Lerës, jonë televizioni... Po, po, a ju kanë këthyrë përgjigje? Por kanë këthyrë përgjigje, vetëm kanë këthyrë bledi fevzjot të atjerë të presi mjerë se jonë të valzuhir, a ke podere sa t'ju nalet muzika. A, vërtet. Masi që t'nalet muzika. Kushtë të tatë Kosovë në kanë konfirmu këtë gjithë. Okej, politikanët e Kosovës kanë konfirmuar, po. Po, se i kanë posë gjithë. Prej Kosovë kemi ftu... E kom fillu me familjen Jashori, kom posë qefë që pjesëtor dhe familjes Jashori t'jenë prezent, mirë po për arsye që jenë shumë në zonën me senet që i kanë ata, nuk mund me morë pjesë. Mirë po kom fillu edhe kryetorit të komunës Skenderojt, që i përkasa saj komune, mas ne kryetorit të komunës Drenosit, kryetorit të komunës Tishtugut, të Mitrovicës, të Malisheves, dhe kemi fillu edhe kryetorit të partive politike. Kështu që shumica janë pozitiv, dojnë më ordë, mirë po janë disa nga ta janë duke pritë për aprovimin e visa. Pse keftuar vetëm kryetarët e komunave dhe për shumë nuk keftuar Albin Kurtin? Ose presidentë? E kemi keftuar edhe Zotrin Kurti. Kemi keftuar edhe ishë presidentë. Zotrinika. Ishë presidentin? Kemi keftuar edhe Ativeta Jahagen, kemi keftuar Fatmir Sedion, e Beqet Pacullin, edhe Ilirmetin e Juj. A deshta kështu harun ka Shqipëria, kemë në të konfirmu me Stenipin Ismail Qemalit, Qamil Vlora, a ju pa jisë me vizë dhe do të marrë. Donim në fakt të pyesnim për Nipin, sepse dhe ne kemi patur të ftuar në program, dhe keni ftuar gjithë figurat politike, po s'keni ftuar një person të familjes. Paktën me atë e keni është aprovuar. Ka dhe mjaftë të rëfimet mire, e besoj, edhe për t'i dhënë gjatë ceremonisë. Nasër, po... E besoj që ju e dini situatën, po e keni ftuar ish kryeministrin Berisha? E, atë vime shohim në atja. Dë vini dhe shikoni ju këtu? Nuk dhja mundët, vesh në hartë ka Meksika. Nëser, ja e kuptoj, po gjithsesi, ja keni dërguar një, mund t'ja keni dërguar një letër për shëndetje, ose ta njoftoni për emrin e rrugës që do të vendoset? No, nëse, bo me pak e shto hajgare, por aloj jemi duke qërftese se kemi dhe më honë mose 3 javë, por është problem pak me ronë kontakte. E kuptoj. Por të falenderu kryetorin e këshillit shqiptarën Malzi, Zotri Faik Nika, basi që është kushrin jemi afer, a i duke më divuar shumë për me pas kontakte me ta, për do t'ja qumë edhe ati se është lideri demokracisë, për marë për asyrë se qka akuzojnë, dhe me thona është politika tyre, kurse do t'a këtë stesin e vaj. Unë e kam fjallin që mund edhe ta njoftoni, pra, si që keni bërë tjetë më shumë në informim në këtë rrasë, se pas taj... Do t'a njofto, edhe do t'a kërkom, e di që në vjetë të kërkojmë një video nga ajë, ose të lidhë në ditë në Skype, se si do që tjetë, a i si deri demokracisë. Tjetë pjesë. Pyetja që ndoshta konkludon në gjithë ftesat që ju keni bërë. Ju e dini besoj që të gjithë këta personajë është pak i vështirë t'i bëni bashkë, se nuk bëhen bashkë në Shqipëri, jo më në Shtetet Bashkuarat Amerikës. Po, po, kena po të shëtjet e jo që me muziku boshin bashkë, edhe kështu që unë ka 15 vjetë që mire me muzikë, edhe muzikës pa bom atë hajnë e pinë, nuk shohin se që janë. Se, do dhe muzika i bën bashkë politikanët shqiptarë, po thoni. Keni bënë një nga zjedhë dhe më nga qëfarë, se se kuptuam për qëfarë i kishët. No, i kemi ponë nga zjedhë dhe në përdashë, nështu kur shkojnë, i ke pasi si valdojnë pa. Bashkohen, do me thënë, e djatha me të majtë. Po, që ta bëshkë të duhet kryosh një muzikë vetëm për atë ditë nësërë?
shika e kemi kriju edhe plus që ishte shtunë e dile, ata shkojnë kaq në vete, vetëm Monday to Friday, tonën dhe rëtë premë. Vërtet? Ushe shtunë në dile në dhejnë për kafiqa. A, okej, dhe më të njënë kërdisur dhe i për dite javës. Mirë, tani, cilët do jenë këngëtarë shqiptarë që do vinë për të performuar në këtë ceremonin që do të ketë tëftuar VIP edhe politikanë, si kur se thatë? Do të kena nga çdo krahin, do të kena përfaqësues këngëtarëve, gjithashtu do të kena edhe vallëzime nga çdo tretë. Edhe presim dhe këngëtarë, por nuk po japim emrat alo, pak që janë, si thonë ta si ma të mëdhaj, por të shohim mirë të punu edhe po mendoja... ma buna, e do të kjetë javën e... Ne kemi dhe disa super yje të muzikës botërore që kemi ndërkombëtarisht të njohura, si për shembull Dua Lipa, Rita Ora, nuk e di, a janë të njoftuar për këtë lajmin, sepse ato janë mjaft patriotë, duhet thënë, dhe në SBA, apo në daljet e tyre mediatike, apo dhe në rrjetet sociale, kanë të reguar pra me Shqiponjen, me Flamurin, kanë shkruar Shqip. Keni informacione se janë të informuara për këtë? Unë kam me Fadil Berishën, fotografin, e kam shok, dhe në përmes ti ishim në një takim, në ambasadë, dhe kërkova aty, edhe rritë të komuniku me të që me iftu ata të është, ja kena lënë dorë të ati, por... Që t'iftoni, Dua Lipën dhe Rita Orën? Unë i kam thonë që ose është diku që mundet me iftu ishë Fadil Berisha dhe ja kam lënë dorë Fadil Berisha. Ah, okej. E bukur. Mirë do ishte shumë bukur në fakt edhe, që dhe ato t'ishin pjesë e kësaj ceremonie. Aja do t'ishte i gjonë shumë e bukur, por ndoshta mundësit shumë të leta i ka të marë pjesë Beberexha. Duke që nësa jo jeton atje, po? Po, e tash që thonë të akim në ashtë do gjonë, që thonë të ja kam lënë Fadilit, Fadilit ka thonë do të bëjë maksimumin. Do të bëjë maksimumin. E përshëndes. Do shojmë se si do të shkoj, po? Unë jam kontakt në stop me te dhe kështu që ashtë që qutë në keni gjithë, nuk flemë dhere me të li. Jo, shumirë, po, duke qënë se e keni mbyllur me figurat shqiptare, pra, vazhdojnë ende që tjenin në përditësim të listës, po nga figurat e rëndësishme amerikane, a ka konfirmuar dikush se kush mund tjetë prezent? Po, ka konfirmuar senatori Charles Farr, I'm sorry, Chuck Schumer, kurse kë Charles Farr ishtë asamblist, kurse ta lokal kështu kanë konfirmuar gjithë, Majori New Yorkët e Rick Adams, Governatoria. Kryetari Bashkisë New Yorkët, apo jo? Po, po, sot kemi pas një takim me disa kongresmena këtu në Staten Island, bashkë me bashkimin edhe me një shok tjetër, edhe kemi biseduar, besoj që do t'jeno një 3-4 kongresmena, abdi. Amerikanë, shumë t'interesuar duken edhe politikanët Amerikanë, e sheve të më sinjëlloj... Pra, për krahje, për shkak të votave, apo ndoshtë atë integrimit komunitetit shqiptar mjaftë mirë edhe në Amerikë, zhvillimit, faktit që shumë për jush janë edhe biznesmene dhe kanë ndihmuar dhe në ekonomin e vendet, duhet thënë? Shqiptarët kanë pasë, kanë qenë njohur për para, po këtë kone fundit pak janë dalu, edhe ata kanë një për shqiptarët, si gjithmonë shqiptarët kanë pasë bashkëpunim me kongresmena, senatora, por të shkemi, si dojnë ta fillu prep edhe, jonë të knaqën ata ku nashojnë bashku, kështu a kam fjallin bashku. Edhe diçka, ju të dy, pra edhe ti Naser, por edhe Shpëtimi, keni aspirata për të përfshirë në politikë, ndoshta mos është ky një hap drejt rrugës të e politike? Tesh që thamë drejten, kështu që ja kam bo një sugjerim, kam për dy për Shpëtimi, asi që është shumiri edhe ka pridhje në punë, gjithashtu jam duke punuar edhe për doktorin Bari Ceka, cili është një nërë doktorat matë mirë këto, edhe a ishte i vetëmi që besoj që mundet në arritë kongres. Kurse, këtë Shpëtimi njëna të shiku me mujtë me lënë të lokal në prestat me lanë se në duhet. Shpëtimi, si duket? Pjesë marja në politikë. Rukëtimi ri. Falimdejt, Zotrini, kam më ka shëgjëru, më ka rekomandu, mirë po, unë jam, për moment njëm një biznesmen që kam diso biznesi këtu, edhe një një kojmë edhe prendu dy fmive, kështu që na që jem gërbet, moment me biznes, moment një një kojmë edhe me fmi, me desh moment edhe me politikë, dhëtë me lonë dhe shka keqë, kështu që për moment e njëna mirë, më mujtë vetëm, unë e si qëllime kam vetëm me bo mirë dhe shka për komunitet, qëftë për komunitetet shqiptor, po edhe atë amerikanë, se tash punoj me dhjetujem në Amerikë,
Mirë po jetës nuk i dihet, çka ndodh më vonë, nuk mund e para shqeqaj, po për momentin nuk kam... Me fjallë dhe me thonë që po. Qoftë. Me fjallë dhe me thonë që po. Jo, unë duhet të kuptoj. Nasër është këmgullës. Po, Nasër, se si dihet asë njerë se që ndodh, po. Përse nuk ka patur derim tani një figurë të rëndësishmet nga komuniteti shqiptar që merë pjesë në politikë? Është e vështirë që të përfshihesh atje në politikë apo nuk është politika po e njëjtë si këtu, pra që kush futet në politikë është i drejtë dhe duhet ta bëj mirë atë punë. Jo, kemi postë, ka postë shqiptarë. Se e nisa me Naserin edhe mund ta kalojmë direkt me shpëtimin më pas. Po, po Naser. Ja këtu ka postë, për shembull zotri Gjonaj, Mark Gjonaj që Qornë nëse, fërfët. Po, Naser. Se po vje zonë me vënesë. Nuk ka shumë dalim me ju, vetëm jena shteti mathë nuk shihet, se pak kena dalim me ju. Në pak kemi dalim, a? Që do thot? Qëfar pak dalim? Êshtë njësoj politika? Po, vëllahin, pak kondë në shemi ashtë, po i shteti mathë nuk shihet. E, kuptojmë. Mund të kemi në një figurë të rëndësishme? Kemi patur më për para, po për mund të shpëtimi një personajsh? Po, ka kena asamblis, ka kena marcione. Ka kënë diku 4 mandate, po tash nuk ashtë masës, nuk asitit. Por që tash për tash figur 3 nuk kena, por ishala si emrin e rrugë që e ka marrë, se kur e ka marrë me vendosë këte, kanë thonë nuk e arritë, nuk e arritë, po arrita. Kështu që shumë shpejt dhe të shini edhe figur, ndoshtë në rëtë dhe emrë që përmena, po do tjetë, ta dojnë për krajën, e kështu që përkrajë e jeme do tjetë për ta, dhe përkrajë e jeme, pesoj që i komuni mu shumë, se basi që unë jam marrë 15 vite edhe ala mire me koncerte, kam një shoqërit madhe, dhe pojtë tham që gjithë shqiptarët i njëpë në stëpë. Qartë, Naser, me që jemi këtu, keni propozuar një emër Ismail Qemali, po ndërko ka patur, ka dhe shumë figurat të tjera të rëndësishme. Keni një ide se mund të ketë një emër të dytë shqiptar, figur tjetër? O tërë dytin e tretin s'pat nana, po i dyti është Hasan Prishtina që shumë shpejt do t'a kinë. Hasan Prishtina? Pra i keni njësur bisedat? Po, po. Po, keni menduar, apo është biseduar për ndo një emër që mund t'jetë nga politika ndoshta jo shumë e hershme, pra politika e vëndë një politikan që ndoshta dhe mund t'jetë tërhequr nga politika së fundëmi, shqiptari, Kosovës, i trevave shqiptare... Po, me disa shokë që kanë bisedu, e kanë pru, si dojnë ta këtë termin Hasan Prishtin, që të sheko rallë në naj, masë në në masë ma vonë dikush tjetër, por ata fajten atë edhe mund, si dojnë ta nuk isha kunder, edhe propozova, e kështu që besom që do të arritë të dhej. Po në New York do tjetë? Po në New York, bëhet fjallë, dhe Hasan... New York. Oke, në regu. Mirë, dhe... Edhe kështu që kemi njështë, po, përfundojt. Kemi njësë edhe binjakzimin e Prishtinës me Stad Melon. Binjakzimin e Prishtinës me? Prishtinës me Stad Melon. Ah, me Staten Island. Nice. Po. Oke. Sa por informim për juve edhe për teleshikusit, Staten Island është pjesë e New York City. New York City përbohet prej Staten Island, Bronx, Queens, Manhattan edhe Qarova. Staten Island, Bronx, Queens, Manhattan. 5, po mu. Brooklyn? Po 5, dhe më nëmë 5. Queens, Manhattan. Staten Island është një prej atyne, Staten Island është një prej atyne. Po... Në këtë një New York City përbohet për këtyne 5, ndërsa New York State është shteti i New York. Një pyetje, përse zgjodhët Ismail Qemalin dhe nuk zgjodhët për shumbull herojnë ton komtar Skënderbeu, Gjergj Kastriot Skënderbeu? Gjergj Kastriot Skënderbeu e kanë vënu emrin... Po, shpëtim? Vitin e kalum me kam vënu emnin e Gjergj Kastriot dhe Skënderbeu në Bronx, që ka qenë një manifestim shumë i madhë, dërsa para 3 dite u bo panajiri Gjergj Kastriot dhe Skënderbeu, që është dhe më thonë një vjeturi asoj rrugë, dhe ka qenë një manifestim shumë i mirë, ka qenë dilën, shtu që vetëm e kanë emërtu rrugën në emër të heruit komtarë Gjergj Kastriot dhe Skënderbeu. Që që ishte momenti për të përshtuar listën e personajëve shqiptare edhe në rrugët e New Yorkut. Qashtë. Mirë, ne ju falenderojmë edhe jurojmë shumë suksese në këtë organizim që keni me datë 3 qershor,
Edhe ndoshta nuk e dihet, mund të jemi edhe në kontakt edhe përsëri dhe atë ditë për të parë se kanë qenë zhvillimet, kush erdhi, kush nuk erdhi, kush e pranoi ftesën. Mund të jemi në një lidhje live. Po, mund të jemi edhe në një lidhje live ndoshta. Megjithëse besojmë që festa do të jetë pak herët për të qenë me programin e mëngjesit, po mund të jemi me detaje interesante, me momente të bukura. Ju urojmë shumë suksese. Faleminderit shumë. Ne falenderojmë juve. Ju përshëndesim juve. Po. Faleminderit që na mësuat që që të regojnë shqiptarve aktivitetet që i bom në aksion e një. Po, po shpëti për të nëvëllur. Në shikushit. Në që se nuk vinë politikonat, hajt një jobre. Ne pa tjetër që do jemi atje. Ndoshta jo me tre qershor, po në një dit tjetër të... Ja, hajti me dy se kam ditë lindje nërë. E për shumë mirë pra e festojmë ditë lindje në tonë bashkë, se dhe unë me dy e kam. Edhe në pojuhton, pra në urtoni. Iko, për te i humorit, dhe me thënë, në rratë parë ju falenderojmë shumë për idejnë e rrugës, në rratë të dytë falenderojmë që nga bëdë për të qeshur, edhe qeshëm pak edhe në mëngjes, sepse u knaqëm. Kështu dumë që ta nisim ditën dhe ne me pozitivitet. Edhe ku të shok të punu, qa shko energji, ma kujtën e thonë një të Albert Einstein që mu dash me printu, thët jeta është se të angasësht një biciklet. Për të botën ekulibrin duhet të vazhdojsh të levizish. Kjo është gjithë një levizje, e monat ekulibrin së në olet kur, edhe gjithë monë e ko këtë humor. Pa morë parasysh so aktivitet e ko gjatë ditë. Dhe keep up the good work, i thonë. Amerikanët, kështu që vazhdoni dhe ju punën të vajtë mirë, falimderit dhe suksese. Falimderit, falimderit. Falimderit dhe juve, përshëndesim gjithë telefikës. Ne ndërkohë, miq, do kemi mundësinë që të ndalemi në dy lajme interesante. Lajme i parë, interesant, mund të themi që janë lajme që bëjnë zhurmë, të cilat shpërndahen, që janë lajme që kthehen në virale, po që nga ana tjetër shërben dhe në një lloj këshille. Lajmi i parë ishte rrezik.